Mirëmëngjes miq, ju përshëndes nga pedonalja e Beratit. Berati është një qytet që pret, mirëpret dhe respekton të gjithë, jo vetëm turistët, po gjithë vizitorët. Edhe unë do kaloj këtu te kjo pedonalja, po para se të kaloj te pedonalja këtu, unë do komunikoj me këta gardistët që kanë zënë rrugën këtu. Këta janë gardistët e Rilindjes dhe unë tani nuk e di do më lejojnë të kalojnë këtu apo nuk do më lejojnë. Nuk e di, ky njeri që nga kapo i madh si duket erezia nga një betejë e përgjakshme. Këta tani kanë pirë verë, kanë pirë verë dhe po pushojnë. Përshëndetje burra, ju urojmë shëndet gjithëve ju që jeni shtrirë këtu dhe hallall, hallall jau bëftë Zoti. Ju dhe Rilindjes. Hallall, hallall. Bravo qoftë mbas një përleshje të përgjakshme, këta tani këtu te pedonalja janë shtrirë të dehur me verë.